Në vitin 2009, kompania Mega Pharma, që operon në tregun e ilaçeve, ka fituar një numër tenderësh, shuma të cilave shkon rreth 1 milion euro. Ajo që i komplikon pozitën e Petrit Vasilit është që kjo kompani përgjatë vitit 2010 dhe madje deri në korrik gusht të këtij viti ka fituar tendera në shuma jo të ngjashme, por në shifra shumë herë më të mëdha. 9 milion euro. Çfarë e bën veçantë kompaninë? Çfarë ndryshimi psoi tregu i ilaçeve që bëri të mundur që kompania Mega Pharma të shufishonte xhiron për pasojat e fitimit nga 1 në 9 milion euro me përjashtim të faktit që i vetmi ndryshim ishte ardhja e Petrit Vasilit si ministër i shëndetësisë? Çfarë lidhje ka Mega Pharma me listën e barnave spitalore që Ministria e Shëndetësisë harton çdo vit, por që këtë vit ministri Petrit Vasili e vonoi për muaj me radhë? Po përgjigjësi i shërbimit farmaceutik në QSUT, përse u zëvendësua pikërisht përpara se të fillonte hartimi i listës së barnave spitalore?